جس نيرس يم دمثن فيكست از جو انجا جومي دمثن برا 50 minutes dhe jam aq e urritur, nuk e di çfarë ka ndodhur, por jam aq e urritur mezi po pres të bëj një avocado toast, gjithashtu të bëj dhe një shpikje dovek të Ferrero Rocher, nuk e di si i thoni sinqerisht, gjithmonë nuk di si t'ja them emrin kësaj gjës, dhe të bëj kafe që t'ja ve sipër, mund të dal budallëk, por do ta provojmë. Dhe duhet t'ju them që pas një ëndër shumë të çuditshme, si kur më kanë rëmbyer dhe nuk më linin të vija në shpi, isha me një shoqe, por nuk e di me kë, dhe ishim në Shqipëri, por njerëzit flisin anglisht, ose ishim në Amerikë, por njerëzit flisin shqip, nuk jam e sigur, por na kishin rëmbyer dhe thoshin nuk të lem të ikësh, dhe kishte shumë njerëz aty. Ishte vërtet e çuditshme dhe di vetëm që u ngrita vonë, të më thënë orën 8, dhe me pak dhimbje kokës, po më haj shumë. Më duket se nuk kam pirë dhe ujë, kështu që e shtuna nisi çuditshëm. So, you tell me it's cold outside this morning? It's very cold outside. Okay, ja ku jemi, ku jam pak më zgjuar. Kisha një mësim sot dhe piano, do më të në gjdo të shtun, në që ofse jeni të rinjë këtu. Kam një student të shtunave në mëngjes online. Dhe tani në fakt që më ka erdhur fytyra, bëra edhe një dush që shikoni flokët tim të lagur dhe fytyrën time të shkëlqyer. do të pastrojmë. Sot është dita e pastrimit dhe dita jo e çlodhjes, çlodhja komplet do jetë nesër, por sot do pastrojmë pak sepse domethënë është një skandal, do organizojmë. Mund të prishim ndonjë lek, nuk jam e sigurt, por do vazhdojmë me libra. Do të vetë gjitha libra do t'i organizoj lart. Gjithashtu kemi për të pastruar të gjitha banjat dhe besoj se duhet të pastrojnë disa gjëra të tjera, por nuk e kam menduar akoma. Frigoriferin, po, dhe atë sirtarin ku ka spices, do me thëm piper këto, sepse janë derdhur dhe gjithmonë nuk e bëjdo me. Thjesht e le, do me thëm, nuk e di, sa pra jush jetojnë vetëm. Mund të më thoni poshtë në komente sa pra jush jetojnë vetëm, ose bashkjetoni me dikë dhe dhe më thënë jeni në të 20-at ose në të 30-at, mbase nuk e di, ose mbase teenager, nuk e di, por të jesh një i rritur është shumë e vështirë. Nuk e di sa ide mirë mund të jetë, por duhet të bëj një video se si duhet të jesh i rritur, dhe më thënë gjyra që duhet të bësh, sepse nuk je më e vogël. Nuk e di, më thoni në që ose jeni të interesuar. Gjithashtu nesër po mendoja të flisja më shumë për golet ose për qëllimet e vitit të ri, por nuk e di në do t'i flasë sot apo nesër, të shohim që të ndodhë me ditën. Plus që unë prap jam e shkëllqyër, e kam nga krimi djelit, por është pak shkëllqimi që ditë që më kote fundit. Më ka ndryshuar fytyra njërës, kur rritesh të ndryshon fytyra, nuk e ke njësoj. Po, ju them disa gjëra si nërë të ndoka, do më thënë, kur të rritesh, fytyra të ndryshon, normale që të ndryshon. Deri tani kam organizuar këto librat, i mora që poshtë, që e tregova dje, dhe këto këtu duhet të mbushen pak më shumë. Këtu nuk kemi bërgjë. Këtu ka më shumë libra. Këtu ka libra pianoje. Këtu duhet të organizojmë, nuk e di çfarë janë të gjitha këto. Kjo këtu është organizuar. Kjo nuk është organizuar. Dhe kemi dhe një bosh këtu. Kemi dhe disa gjëra random këtu, por jo keq. Ja një foto me pluhur këtu që e gjeta, unë me Charlton, jemi në New York para 4 viteve mbase. Është shumë cheap kjo frame. Nuk e di për ju, por sinqerisht kur bleni korniza, janë shumë të shtrinjta, nuk e kuptoj pse kornizat janë të shtrinjta. Për shkakun kjo mund të ketë kushtuar një, nuk e di, të them drejtën, por mbaj mend që ishte kaq e shtrenjtë sa që kërkoja gjën më të lirë, domethënë. Dhe ja, gjëja më e lirë. Ja. Të merr. Këto
këto e kemi bërë par vjet, jo vjet, po par vjet për Krishtlindje, para se të ndodhte korona. Dhe kemi shkuar në një muzeum në Las Vegas ku mund të fusni dorën dhe është shenja e, jo shenja, po është shape e dorës tënde. Dhe kjo është e imja, kjo është e Charlton. Më duke pak budallëk, beso se duhet t'i hedhim. Kemi një dorë me PS-në, një dorë me PD-në. Është koha për pak drekë dhe po përpiqem të pastroj frigoriferin nga ushqimet që kam shumë kohë që nuk i ha. Për shembull, do t'ju mësoj shpejt e shpejt, do t'ju mësoj. Sikur çdo t'ju them, por kam dy pita, do t'i bëj si pica. Atëherë do vëm pitat kështu dhe sipër mund t'i vini çfarë do lloj salce të doni dhe çfarë do lloj gjëje që doni ju. Unë do t'i vë këtë salcën këtu. Një është për mua dhe një është për Charlton. Po gjithashtu do të bëj dhe një sallat në anë, sepse nuk e di, do të thënë është mjaftueshëm dhe na duhen më shumë perime. Njerës jam futur një Pandora's Box, do me thënë asaj kuti se Pandora's, që nuk po dalë dot, sepse po hap gjithë to kuti, gjithë to gjëra që nuk më duen absolutisht, dhe thjesht i mbaj këtu, kjo që farë është, do me thënë nuk më duhet asin nga këto. Kemi bërë goxha progres, do me thënë kjo duhet reguluar, por shumica e gjërave janë pastruar, si që shikoni. Dhe kemi progres. Ku do shkojmë? Ku do shkojmë? Ku do shkojmë? Përshëndetje njerëz. Ku do shkojmë? Starbucks. Po. Ralfi, të lutem, më lërë të flasë me njerëzit. U të shmat. Është pak e rësi. Ua, që farë bënë këmi? Ralfi, it's okay, baby. Ora është 5. Morëm chai latte në Starbucks, nuk ka shumë kafein, por më duhet një gjë ngrohtë e mirë. Dhe kam pastruar tërë ditën, por kur them kam pastruar nuk është se duhet të quhet pastrim, thjesht kam organizuar, mirë po më ka marrë shumë kohë dhe më lodhi më ndërrisht. Dhe tani Charlton është në një dyqan në Home Depot se po ble diçka dhe u merr aftënimi brenda. Duhet të shkojmë të blejmë dhe disa gjëra që na duhen, për shembull, me që jemi këtu, duhet të blejmë edhe për të larë enët, çfarë i thot dishwash, duhet të blejmë edhe pas dhëmbësh, disa gjëra të vogla dhe jemi që jemi këtu, do vi dhe Charlton, që kur nuk vjen me mua për këto gjëra. Me gjitha të unë kam që të shkoj vetë, por me që jemi bashk, nuk do rinë në makinë. Dhe nuk kam bërë vlog fare sot, do më thënë kam qënë shumë keq me vlogun, nuk kam gjiruar. Dje nuk ju thash, po shihja Sex and the City. Sa për ju shë kanë parë Sex and the City originale në vitet 2000 besoj? Unë e mbaj mend kur isha në Shqipëri, shikoja tek Klani. Dhe ka dalë sezoni i ri, do më thënë po e ndirin serit ose episodet gjdo javë më duket, si jam e sigur. Ralfi shikon njerëzit. Ralfi, ishtë përqëndrove njerëzit, nuk është Charlton aji, është një burë tjetër. Nuk është babi aji. Ralfi është shumë qenë që është me ankth, në kuptimin do që të ri... Ralfi, do që të ri me ty të gjithë kohën, do me thënë, është shumë i dhënë dhe në qofë se e le vetë,
nuk ka dëshirë, do më thënë, mërzitet në fillim, mësohet pastaj, por mërzitet dhe përndaj unë porim atë në makinë, mirë po kur të shkojmë në Target për pak minuta, do të alem në makinë. Dhe në makinë është shumë grotë, ma dje Teslat ka në një opcion që mund të bësh që të quhet dog mode, kur është shumë vapi ashtë, thjesht që jeni do më thënë brenda ose të çfarë lloj kafshët jetë, do nuk do ketë nxehtë, do më thënë është e sigurt, nuk është se i merret fryma. Me gjitha të, Ralfi prap do të vi me ne. Shpresoj që të kem të paktën 10 minuta material vlog sot, sepse editimi ka për të qenë shumë i lehtë, sepse s'do kem shumë material. Kështu që të shohim. Nga njërë më duket sikur s'kam xhiruar shumë, por në fakt kam. Dhe më fali për dritën, por është errësirë. Erdhi Darka, porositëm sushi. Dale të shohim. Kemi sup miso. Kemi tempura. Kemi dhe sushi.